Punimet për projektin Veliera vazhdojnë, një projekt që I ka kushtuar taksapaguesve 6 milion euro, pa llogaritur shtesën e kontratës prej 850 milion lekësh të vjetra, e cila u miratua gjatë kohës që gjithë vendi ishte në izolim të plot, si pasojë e masave shtrënguese nga koronavirusi. Punimet për projektin Veliera muajt të fundit vijojnë me ritme të ngadalta, ndërsa mungon një afat përfundimtar për finalizimin e tyre. Që nga momenti kur ky projekt u bë publik, gjallë zemërimin e shoqërisë civile dhe të specialistëve të fushës. Jo vetëm protesta nga aktivistët, por çështja përfundoi edhe në gjykatë. Ndërkohë që punimet vazhdojnë, të bie në sy mungesa e tabelës informuese që është një detyrim ligjor, duke bërë që taksapaguesit të mos kenë informacionin bazë dhe të domosdoshëm. Projekti Veliera përfaqëson një strukturë betoni që ngrihet mbi një shesh publik me vlerë 6 milion euro, pa llogaritur shtesën e kontratës prej 850 milion lekësh të vjetra që u miratuan në kohën kur I gjithë vendi ishte në izolim të plot si pasojë masave shtrënguese nga COVID-19, me qëllim që të mundsojë vimësia e punimeve. Edhe për vetë qytetarët, ky është një shpenzim shumë I madh, duke pasur parasysh problematikat me të cilat duhet të përballen në përditshmërinë e tyre familje dursake. Diçka e re për Durrësin. Diçka e re. Deri tani, mesazh bërë, ju pëlqen? Po ç'a hekra? M'pëlqejnë hekrat. Kur ta shohim që të përfundoj, atëherë do të bindemi, po shpenzimi I madh. Durrësi ka nevojë për gjëra të tjera përpara. Për shembull? Për shembull ka kanalizime që ujti mirë. Kjo. Ka dhe gjëra të tjera, ka papunësi, ka halle të lashe. Prej vitit 1961 në toka e Durrësit të shpallur muze dhe mbrohet me një ligj të veçantë. Megjithatë, ky status është injoruar në vimësi nga institucionet, të cilat I kanë dhënë prioritet projekteve të ndërtimit mbi vlerat arkeologjike. Durrësi është një nga qytetet që vijon të vuajë pasojat e tërmetit të fundëntorit 2019 pa haruar dëmet të shkaktuara nga situata krijuar nga COVID-19. Ndërkohë që Veliera po ngrihet dita ditës duke sfiduar jo vetëm antikitetin, por edhe varfërinë e familjeve pa të ardhurë ekonomike, të cilat gjatë kësaj periudhe janë varfëruar më tej.